Bolshevite. Qarku Vladimir ndodhet më pak se 100 km larg Moskës, burgu ku Aleksej Navalni pritet të qëndroj për të paktën 2 vite gjysmë, thuhet se është më i ashpri në Rusi. Kjo është vetëm një nga mënyrat që qeveria shfrytëzon për të ushtruar presion mbi figurën e opozitës dhe të tjerë që kërkojnë ndryshime politike. Kandidatët e opozitës dhe deputetët komunal umblodhen së fundmi në Moskë për të diskutuar strategjit për të garuar në zgjedhjet e vjeshtës. Pyetja kryesore është si të arrihet fitoria në garat lokale kundër një makinerie politike të mbështetur nga Kremlini, përgjigjen e së cilës nuk arritën ta merrnin. Policia ndërpreu aktivitetin e tyre nën arsyetimin se ngjarja kishte lidhje me një OJC të huaj që shteti e kishte shpallur të padëshirueshme më 2017. Zhvillimet në vendin tonë janë të tilla që edhe shkrimtari Franz Kafka mund t'i kishte zili. Ati nuk do t'i mjafton të imaginata për të krijuar këtë situatë. Friksimi i kundërshtarëve është taktika kryesore e Kremlinit, duke u munduar t'i mbaj ata larg përfshirjes në zgjedhje dhe larg rrugëve. Mijëra persona u arrestuan gjatë protestave kundër dënimit të kritikut Navalni, shumica prej të cilëve u mbajte në kushte mizore, ndërsa antarët e familjes u lanë në terë informativ. Nuk arrija të merrja asnjë informacion. Ti thërret, por nuk të thonë asgjë. Dikur në mesnat, kuptova se bashkëshorti është në një burg këtu. Të tjerë u përballën me një reagim të stilit sovjetik. We were waiting for our call to take place. Po prisnim që të zhvillohej seansa për ne. Ishim brenda furgonit afër gjykatës kur u njoftova se isha pushuar nga institucioni ku punoja. Ndërsa shtypja qeveritare vazhdon, aleatët e Zotit Navalni bëjnë thirrje për moratorium të protestave në rrugë deri në pranverë. Nëse vazhdojmë të dalim në rrugë çdo javë, mijëra të tjerë do të arrestohen dhe qindra do të rrihen. Opozita kërkon që të ushtrohet presion përmes protestave simbolike dhe thirrjeve për presion ndërkombëtar. Aleatët Amerikan dhe Evropian kanë kërkuar lirimin e Zotit Navalni. Ata janë bashkuar në vendosjen e sankcioneve kundër udhëheqësve të lartë rus. Megjithatë, njohësit e situatës thonë se këto masa nuk pritet të sjellin ndryshime. Nuk janë të efektshme dhe nuk jam i sigurt nëse ka sanksione që do të ndikonin zhvillimet brenda vendit. Këto masa shërbejnë që të sinjalizohet Kremlini se ajo që ndodhi nuk kaloi pa u vrejtur. That what happened is not unnoticed. Megjithatë, profili në rritje i Zotit Navalni brenda dhe jashtë vendit, pas akuzave të tij për korrupsion në qeveri, duket qartë se ka marrë vëmendjen e Kremlinit. Njeriu që për vite ishte trajtuar si i parëndësishëm në politikë, Kremlini e dëshiron jashtë skenës politike me çdo çmim.